Me gratë e pararojës ne mbushim më shumë një sallë si kjo se sa ata tjerët me të tërë kashtën e koqet e tyre. Mirëmëngjes. Po ti, mëngjes. Po, si kaluat? Qa po shikoni? Takimin e Ramës në Vlorë. Ah, gënjeshtrat e radhës thoje. Po ai tashmë prej vitesh vetëm gënjeshtra thot. Po të shikosh dje, në një shkelje flagrante të ligjit ka detyruar prindër, arsimtar, nxënës të shkollave 9 vjeçare për të qenë në takim elektoral. Shkelje e hapur e ligjit. Dëgjova që kishte zhvilluar dhe një takim me pedagog dhe me student. Është e vërtet? Po e vërtet, kishte zhvilluar edhe një takim me pedagog dhe student të universitetit. Por për fat keq nuk tha asnjë fjalë sepse janë larguar më shumë se sa 9000 studentë nga Universiteti i Vlorës. Dhe sikur kjo të mos mjaftonte, në rreshtat e parë të këtij takimi qëndronin pedagogë të cilët ju kërkojnë ryshfete për provime studentëve dhe që i kishin detyruar edhe kësaj here të shkonin me detyrim në takimin e Ramës. Kishte organizuar dhe një takim për portet dhe aeroportet. Po e vërtet ishte, por harroi të thoshte që portin e Vlorës mbi 60.000 metra katror ua ka dhënë dy klientëve të tij për të zhvilluar kulla dhe porti i Vlorës tashmë nuk ekziston më. Pa folur për aeroportin që zëvendësja e tij kishte deklaruar se në mars të këtij viti do të fillonin fluturimet dhe po ta shikoni edhe nga pamjet të cilat transmetohen, është shumë larg dita që do të jetë eficient. Tird, nuk e ke iden çfarë ka thënë në takimin me vajzat dhe gratë. Edhe pa e parë jam i bindur që ka përdorur një fjalor banal dhe të ulët. Besoj që shënjestra kësaj here kanë qenë djem dhe burrat e qytetit të Vlorës, siç ka bërë në të gjitha qytetet ku ka shëtitur deri tani. Por jam i bindur se të gjithë së bashku, djem, burrat, vajzat dhe gratë e këtij qyteti do t'japin përgjigjen e merituar me vot këtij kloni politik në 11 maj. Por ne le të lëmë të gjitha këto se sa ai bën, ai e ka ndërtuar tashmë fundin e tij politik. Ne duhet të vazhdojmë të përçojmë zërin tek qytetarët, programin dhe zgjidhjet që ai jep për qytetarët vlonjat.